Falemderit më kanë kufizu në këtë rethin e zi edhe pse nuk i kom qef kufizimet, po prap se prap do të mundohë mi u përmbaj. Kam derin që të flasë sot këtu me ju në TEDx Prishtina dhe më kanë thënë që të flasë për vetën. Storin për vetë vetën mund të apërfundoj në një minutë. Sepse mendoj që asë nuk është me rëndësi për të ardhmën e Prishtines e asë nuk është të rëndësi për të ardhmën e Kosovës. Unë jam linë në vitën 1978 në Prishtin, kam përfundu shkollën fillore Fajik Konica, atë ko Atsamaroviç, kam përfundu shkollën e mes me Gjevde Doda, dhe pas asaj kam konkuru në Universitetin Amerikan në Bulgari, ku kam përfundu ekonomin dhe administrimin e biznesit. Më pas taj kam punu për Bankën Evropiane, për Bankën Bëtërore, dhe kam shku në magistratur në Universitetin e Harvardit në shkollën Kennedy të Qeverisjes. Për tërri sa kam punu për Bankën Bëtërore, pas një kohë mendova ndoha që nuk jam të bom jaftushëm për shëqërin, nuk jam të bom jaftushëm për uh, përgjësi për zhvillimin e vendit tim, dhe e lash bankën bëtërore dhe e kryuam me një grupë kolegësh institutin GAP. Tre vite pas aty mendova ndoha se nuk jam të bom jaftushëm për shëqërin dhe fatë kjetësisht apo fatë mirësisht u futa në politikë. Dhe po ashtu duke me nduar që nuk po bëjmë mjaft, Lëvizajet vendosje vendosje që të më kandidoj për kërëtar të Prishtinës. E kam pas një jetë të lumë të kisha me qujtë, edhe pse kemi kalu për të gjitha vështirësi që ka kalu një qytetar mesatar në Prishtinë dhe në Kosovë në përgjithsi. Baba në aktor, nanën mjeke, kur s'kem pas shumë pare, por as nuk kemi hek kesh për gjanat elementare, kemi shku ka njerën vjetë në pushim, dhe këtë e quaj unë një jetë të lumë tërë krasuar në përgjithsi me qytetarën mesatar dhe shumisën e njerëzë në Kosovë. Po a them që storjen time e përfundoj për një minut, për shkak se nuk po mendoj se kjo është me rëndësi. Si që dhe nuk mendoj që për të armën e Prishtinës, është me rëndësi se a do të ndërtojmë shkolla më shumë, a do të ndërtojmë qerë dhe më shumë, a do të ndërtojmë blokada në për trotuare, sepse mendoj që me rëndësi më të madhe është vizioni jonë që e kemi për qytetarin. Në fakt, duhet të mendojmë se qfar qytetari dëshirojmë të akryojmë ne, dhe në atë aspekt se cili qytetar do të jetë më i mirë që Prishtina më pastaj edhe Kosova të jetë ashtu si që duam ne. Pra, kur flas për qytetarin, nuk po flas për karakterin gjeografik të fjalës qytetar, nuk po them dallimin në mes të qytetarit dhe fshatarit, nuk po them për përkatësinë se për i cili qytet vjen, por po flas për karakterin funksional të një qytetari. Një lider do të matët jo për nga koha që ka qëndruar në pushtet, por në fakt nga koha që vjen pasi që të largohet nga pushteti. Në qofë një sistem shkatrohet pas shkuarjes së një lideri, në qofë një parti nuk funksionon pasi që të largohet një lider, në qofë një shtet shkon në mos zhvillim dhe shkatrim pasi që të vdes një lider, atëherë këtë nuk e quajmë lider të sukseshme. Lideri sukses shumë është ajë që ka ndërtu sistem pas të cilit do të mbeten edhe lider të tjerë, sepse në fund lideri kriot nga vetë qytetarit. Edhe këj vizion i joni që e kemi ndërtu në Prishtinë dhe duham të ndërtojmë, ka të bëj pra jo me shkolla a jo me transportin publik, po ka të bëj me qytetarit. I ka tri pika për cilat unë do të flasë sot në aspektin se qfarë qytetari do të kisha pas dëshirë që unë të asho në esërë. E ajo është që qytetarit të jetë një qytetar që ankohët, dy një qytetar që vepron, dhe tre një qytetar që bashkë vepron. Mendoj se pa këto të trija, as të, të herë nuk do të kemi as qytet e as shtet funksional. Po i tregoj vetëm disa storje për t'ju treguar se si e shohun e këtë duke i marë shembujt konkret. Një teze e imja, Njëherë në njërën prej komunave të Kosovës, kishte shkuar për të marrë një dokument. Dhe kur kthehet në shtëpi, ma të regon të regimin se si ishte bërë nervozit e i shumë. Sepse tha, isha e katër ta në radhë, ishim një vetë persona duke pritur, dhe për një herë aty vjen një person tjetër, i cili përthuaj se pa radhë, sepse një dikon që punon në komunë, tha nga kaloj të gjithve dhe shkoj e murë dokumentin. Në atë moment i thashë, E ti shka bone? Tha, unë shka me bo. Tha, unë isha gru aty, aty kështë tjerë mashkoj, asë njën e për ty në nuk foli. Tha, unë isha i katër ta në ren, a i pari nuk tha kur gjo, asë i dyti, asë i treti, tha, mas pari ata du të me foli, ma ne i marrë i mu me më foli. Dhe po ashtu tha, ishin ata tjerë do matë mëdhaj, të mat fuqishëm, cilë po të kishin thonë diqka, do të bëhej diqka tjetër. Kjo të për faktin që tezja ime, si kurse dhe shumica e qytetarve të Prishtinës dhe Kosovës, ndihën të pa fuqishëm ka rëshi për shtetë. Ndihën të pa fuqishëm për të abo në ndryshime. Edhe po e marim të njëtë situatë, me një shambull të cilin e kam pa po në shtetë të bashkuarat Amerikës, kur ishim duke prit për diqka komplet të parënsishme, nuk ishte as dokument në një radhë dhe ishte radha me të vërtet e ndërtu mirës, sigurisht se e kini pa po kur del në një iPhone i ri që radhitën ka deri në 1 kilometër dhe askush as nuk e thën radhën. Dhe në atë moment tentoi një person që ta kaloj radhën. Pra edhe në Amerikë tentojnë me kalu radhën. Dhe në atë moment filluan të gjithë të bërtasin dhe thonin si po e kalon radhën. Dhe reagoi edhe roja i cili ishte aty, i cili e tërhoqi personin e nxori jashtë dhe nuk e la më çt hyn në atë aspekt. Dhe kjo tregon se qytetari atje ndihet i fuqishëm, i fuqizuar që ta ketë fuqinë që ta bëjë ndryshimin e nevojshëm. Pra, dalimet dhe atë që duhet të themë është që ne në Kosovë, në Prishtinë, duhet të arrijmë atë nivel të fuqizimit të qytetarit. Dhe si arrihet kjo? E para, si që thash, është që thonë beva që nuk qanë, nuk do të ndrej askush. E para është ankesa. Duhet të ankohemi. Edhepse unë e si kryetari Prishtinës, shumë shpesh, natyrisht nuk kam dëshirë të shohë shumë ankesa, por në fakt ajo e tregon të, të parën që qytetari është dhe është i mendimit se mund të ndryshoj diqka. Para një kohë e shumë të shkurt, ndodhë që unë e dalë në rrugë sepse shkoj në takime në kambë dhe qytetarët apo dikushën vetë edhe shoqja ime kur shkoj në shpi, që ka po të thonë në rrugë, unë i themë, disa më thonë të lumë për punën që e bonë, disa më thonë, kur gjë hishë nuk jetu bo, dhe uh, disa më thonë, edhe sa do të me të pritë, se 6 mu i e kryetar, kena pritë që kimi ndryshu këto gjana. Por asë njoni nuk këmë sulmon, as nuk këmë shanë, por e she si të mundshme që të ankohët të kryetari dhe të komuna. Kjo është hapi i parë, por jo i do mos dëshë, jo i mjaftushëm, sepse vetëm me ankes, atëherë, asë gjë nuk kemi bo dhe naturisht kemi probleme për cilat në qofse nuk e dëgjojmë një ankes, atëherë mo, askush as nuk ankojët. Bile, bile, duke e marë parasysh faktin që shumica ankesave të qytetarve të Kosovës nuk janë dëgjuh me ko, atëherë kemi kalu pak edhe në cinizm dhe në ironi. Dhe këta e shihni. Del një lajm i keq, dhe shumica e komenteve në Facebook dhe rjetës sociale, shihet se kalojnë ka cinizmi dhe ironia. Cinizmi është mundësi, e luftimit, dhe me thonë, të vetë vetës kur je i pafuqishëm. Momentit kur e shetë që nuk po mund është me e bo kur gjo për me ndryshu një situatë, atër fillon që të bosh hajgare pak me atë punë. Dje do li lajmi për stendat në, në spitale, edhe unë e tregova regova një storje cila është e vërtetë. Para dy viteve, një shoki imi më thotë, baba i tim thotë, ja kanë dhonë gjash stenda në zemër. Gjash stenda kur të vendose në zemër, zemër aty ka nevoj për bajpasë. Por ajo që ishte sin, më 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 rëndësi, më tha, i kanë thonë paguaj 4-2 i ke falas. <laughs> Dhe uh, kur doli kjo storja stendave, shumica e njerëzve në për Facebook e kam pak si hajgare. Edhe unë e bona hajgare me atë punë, mirë po nuk është që nuk e kemi ditë. Edhe para 2 viteve, edhe para 3 viteve, nuk është që nuk po i dim gjanët. Por, fakti që ndronë se sa jemi anku ne për atë qështje, edhe kalujem të faza e dytë se sa kemi vepru ne për atë qështje. Para një kohë në shtetë të bashkuarat Amerikës duke uhtu me një mik të emin në aeroplan, ja kishin uh, thy një kavanoz me gjema, po me a i vardi qka që i kishë marë prej uh, Kosovës. Dhe kure qeli ati a i shumë nervoz, por reagimi i ti nuk ishte që me një hera ty ta shpalosë nervozën, por tha kur shkoj në shpe, unë do t'i shkruj letër kompanisë. Jo e letër kompanisë. Dhe mu mu do këtë që dërsh me kjo, sepse në shumicin e rastëve na bom në për 5 minuta dhe pastaj nuk veprojnë. Dhe me të vërtet e kështë shkru letër, dhe më pastaj taj kështë e marë letër prapa nga kompanija, me qëra si akëshin pagu të gjitha gjanat të cilat ishin shkatru gjatë kohës që a i kështë pas në torë dhe kështë punu dhe më hëndë i kështë pas në, në aeroplan. Dhe jove e kalume në komunë e Prishtines, më mërë një ankesë e cila mu më boni te vërtjumëtër. Një prend më kështë të dhe në kështë të thoni i kryetar, isha sot duke prit autobusin me vajzën time, edhe ishin edhe tref mi tjerë, dhe autobusi i trafikut urban nuk undalë. Mendoj se kam jaftu shumë udhëtar,